Në komunizm ishte zonë internimi për kundështarët e regjimit. Në demokraci, Lubonja e Selenicës mbeti fshati të harruarve nga pushteti vendor. Po ne kemi ardhur në 1956 ato. Ka bërë dy kërkesa tani në bashki. Asë ka bërë ujtë zjarë pare, kemi 5 medit që kemi bërë. Kanë vuajtur prej vitesh mungesën totale të investimeve. Këto janë gjurmët e asfaltit që kanë betur që nga kohrat e kaluara. Problemi jonë i saj zoni është kjo rruga. Për shkëpi, Selenicë. Tani, kjo asfalt është bërë që në kone në veris. Po rruga shumë keq është pa bërë, pa reguluar, në gropa. Këtu duhet ishte një kontenir në beturinash, por bashkia ka vendosur vetëm disa bloqe betoni. Ujrat e zeza kalojnë mes shatit, veç aromës e pamjes jo të këndshme, ato janë edhe rrezik për sëmundje. Edhe këtu është një pislak më mas. Kanalizime e banja nuk ka fare. Po, kanalizimet janë bllokuar, kanalet janë bënë qërkone në veris. Banorët thonë se kanë bërë 10 kërkesa në bashkinë Selenicë që drejtohet nga Pëllumb Binaj, por asnjë prej tyre nuk është marrë në konsiderat. Që kur janë mori votat? Vetëm për vota. Në dhana i birra si u lamë, ja thash asi unë. Për se mërë zotin do anë kojemi? Se a i kryetaj bashkinë nuk kanë këtu 4 ditë. Si pari dhe kjo që është? Ani. Pare, së të se o të gjonë. Së në i marim para së ishë kërkesa. Problematika që u vështirësojnë jetën nuk kanë marrë zidhje, ndaj fshati është braktisur.